Kallzoj nanës, djali jem, çka ki? Si pe çeli derën e dhomës po pe gjej babën përmi. Qyqe. Çu, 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 se 100 herë t'kom thonë, fshile derën, e u hi djali na ka pa ti, tu e lanë derën çelë. Çu, hajde ta shpajtoje. Ku? Çu, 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 hajde. Ku, mo bre poshtë, zot. Kqyre ku është djali. Ha. Shko kqyre çka, çka po thot. Po, a? Hajt, hajt. Djali jem, qa kije që po rri mrralshëm? Po sa herë pe çeli derën e dhomës babë po gjej ty e nonën gafil. Gafil? Gafil, Allah. Ha, e, po djali jem, pa ne, sa gole, po, a ke pas qef ti gjithë dëshira jote të theshe një vlo, një vlo, e, qashtu, bobi e len atë, një vlo, mas 9 mujve, ki me pos, e tani rritet e lun me to. Po, ura! Qa është dhe djali jem? Qyqy. Po djali jem, qa ki djali jem? Qa ka më babë, ke porzi ta zënë kungji ma ka hongër vllauën. Po dhe po, e hanë vallohe, a jekë. Qy, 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 Hasan? Hasan, a tja?